Salla me zi zuri 12 zyrtarët policore dy doganjerët që po akuzon për marrë rishfetin në pikën kufitare qaf prush gjatë viti 2021. Që në nisi avokatët mbrojtës deklaruan se nuk i kishin pranuar shkresat e lëndës. Asnjë provë materiale nuk është e përfshin në materiale të cilat në i ratë dërzu për dhurin. Do më thonë, vetëm video incizimet nga nësën që të shetë. Të njëjtit më kanë kontaktuar për mes telefonit, duke më thënë, citoj. Avokate, merë një USB dhe hajde merë shkesa, sepse ne nuk kemi USB atë një atushme. Ndërsa të tjerë thanë se edhe në ato pak materialet të pranuara nuk kishin qasje. Dhe për gjitha CD-ve jenë hopë vetëm këto trija. Kështu pas deklarimit të prokurorit se do kujdesen që të asigurojnë materialet e nevojshme, gjykatësi mori vendim për shtyrjen e seancës për një muaj. Ne jemi të gatshëm të përmbushim gjitha obligimet që dalin prej kodit të procedurës penale, natyrisht do t'i kontaktojmë se cilën avokat si ka plotësuar, si ka marrë këto shkesa. Zyrtarët policor tashmë të suspenduar Artan Faqi, Agron Betullahu, Afrim Deda, Avdi Përtulli, Benon Këpuska, Isa Ibrahimi, Kreshnik Arlati, Mal Berisha, Mehmet Mandjuka, Sami Ajdari, Shaqer Krasniqi dhe Oran Mati, si dhe dy doganjerët Enis Turtulla dhe Senat Xherka, akuzohen se kryesisht gjatë vitit 2021 në bashkryrje dhe me qëllim të përfitimit financiar, u kanë mundësuar qytetarëve kalimin e pikës kufitare qaf prush, pa ju nënshtruar procedurave ligjore. ATV ka siguruar akt akuzën ku shpjegoj se si e kanë mundësuar kalimin e qytetarve dhe të maldrave në këmbim të shumave të parave prej 10 deri në 50 euro në shumicën e rasteve. Me datë 15 tetor 2021, rreth orës 23:24, i akuzuari Artan Thaçi në bashkëveprime të akuzuarin Uran Mati, derisa ishin në detyrë në kabinë për kontrollin e pasaportave në pikalimin kufitar në qaf prush, me qëllim që të mos veprojnë në pajtim me detyrën zyrtare, pranojnë shumën prej 10 euro nga dëshmitari, i cili udhëtonte me kolegët e tij me veturën xhip, i cili po transportonte mallra të ndryshme. Policët e doganjerët po ashtu akuzohen se kishin mundësuar kalimin e qytetarëve edhe pa testin për COVID-19. Me datë 18 tetor 2021 rreth orës 10:40, i akuzuari Artan Thaçi në bashkëveprime të akuzuarin Shaqir Krasniqi dhe Uran Mati, derisa ishin në detyrë në kabinë për kontrollin e pasaportave në pikalimin kufitar në qafë prush, me qëllim që të mos veprojnë në pajtim me detyrën zyrtare, pranojnë rishfet në shumën e papërcaktuar nga qytetarët, me qëllim që të njëjtëve t'u lejohet hyrja në territorin e Republikës së Kosovës në mungesë të testit COVID. Këtu në fakt ishin vetëm 2 nga 85 pikat e aktit akuzues që ngrit në muajin dhjetor.